Najpierw tak to wszystko daje. Kim to pompa? Qytetari, qytetar Tiranës. Vetëm pak orë më parë, junta kriminale Edi Ramës e shndroi Tiranën në një fush beteje me popullin, në një fush beteje me protestuesit, të cilët u bashkuan në protestën më të madhe për liri, për demokraci, për kushtetut, për shtetës së drejtës, për gjithçka që duhet e do ta bëjë Shqipërinë Evropë. Vetëm pak orë më parë, e gjithë qendra e Tiranës, rrugët dhe sheshet e saj, shtëpitë e banorëve të Tiranës u mbushën nga dozat luftarake të gazit helmues dhe gazit lotësielës, që ishte akti kriminal me cilin kjo jund kriminale i përgjigjet aspiratës së shqiptarëve të bashkuar për liri dhe demokraci. E kanë të kotë. Populli nuk ndalet, shqiptarët nuk ndalen, opozita nuk ndalet. Javë pas javë, muaj pas muaj, që nga dita kur Edi Rama e mori pushtetin me bandat e krimit, është asgjësuar çdo institucion. Parlamenti shqiptar ishte i pari që ra. Në ato karrike ulen sot figurina që janë zgjedhur me gishtat, duart, mendje dhe babzin e krimit dhe të oligarkve dhe jo me votën e lirë shqiptarve. Ata nuk përfaqësojnë shqiptarët, ata nuk përfaqësojnë demokratët, ata nuk përfaqësojnë socialistët. Ata përfaqësojnë faqen e zezë, lumin e këtij vendi që ka marrë peng. Nga parlamenti krimit ka dalë një qeveri e krimit me në krye njeriun më të korruptuar, më të inkriminuar, më arrogant, më mashtrues dhe më të pashpirt që i ka vënë shkelmi në fytë shqiptarëve thjesht, ndërsa ka ulur në tavolinën e babzis, kriminelet me cilët e mori dhe e mban pushtetin dhe një grusht oligarkësh. Kjo është përballja sot e gjithë Shqipëria e bashkuar kundër një grushti horrash dhe kriminelësh, të cilët kanë instaluar përmes një grushti kushtetues shteti juntën e krimit në vend. Junta i ka orët e numruara Maduro i Ballkanit.
ika orët e numruara. Skenari i dhunës që vuri djen lëvizje me kriminal të veshur me uniformën e policisë së shtetit, me të tjerë kriminal të infiltruar në turmën e protestuesve paqësor, skenari i dhunës i shërbeu Edi Ramës vetëm për treguar para shqiptarëve dhe botës se i vetmi njeri interesuar për dhunë është kreu i juntës antikushtetuese, është Maduro i Ballkanit, i cili do të marrë përgjigjen e plotë nesër nga shqiptarët e bashkuar. Dhuna barbare ndaj qindra protestuesve, ndaj vajzave dhe grave, ndaj figurave politike, ndaj Said Dollapit që u dhunua barbarisht vetëm për dërguar mesazh. Mesazh junte, mesazh mafje, mesazh krimi për trembur dhe shkurajuar shqiptarët, do të marrë nesër përgjigje proporcionale nga populli i bashkuar dhe i vendosur për të çuar betejën deri në fund. Asnjë nga bitë dhe bia tanë që mbahen padrejtësisht nga junta kriminale nuk do të qëndrojë në kthetrat e tyre, nuk do të qëndrojë në kthetrat e drejtësisë së kapur që merë urdhra politik. Ne do t'i qëtirojmë ata, prandaj duhet qëtirojmë një orë më parë vendi nga kjo jungë. Kur nuk ka qenë më e qartë, kur nuk ka qenë më e kthjellët zgjedhja, tash 29 vjetë. O me juntën kriminale, o me popullin e bashkuar për liri dhe demokraci. Ndaj, duhet falenderoj nga zemra të gjithë qytetarët që ne janë bashkuar në këtë betej, jo për pushtet, po për të përmbyllur tranzicionin, për të dhënë fund juntës kriminale, për të larguar Edi Ramën, për të vënë në vend kushtetutën përmes një qeverie tranzitore që do të garantojë rikthimin e sovranitetit, sovranit, popullit shqiptar, qytetarëve shqiptar. Dhunuan dje edhe të rinj dhe të lejat e ardhur nga Bashkimi Evropian, student antar të European Democratic Students, i helmuan me gaz vetëm sepse ishin kraun ton, në kraun e drejtës, në kraun e opozitës bashkuar, në kraun e partisë demokratike dhe demokratëve, në kraun e qytetarëve që duan Shqipërinë si gjithë Europa. Por dhe për këtë, përgjigja nuk do të mungoj. Junta i ka orët e numruara, populli shqiptar nuk trembet, populli shqiptar nuk friksohet, nuk ndalet. Betejë do të vazhdoj më e fuqishme, çdo ditë, çdo natë, në çdo shesh, në çdo rrugë. Ndaj dua t'i bëj një thirrje çdo biri dhe bie nëne, prindërve shqiptarë, të papunëve, të shpunësuarve, si përmarjes, një thirrje dhe çantë kam për intelektualet, për elitën e shpirtit mendjes, jo për pseudo-intelektualet, jo për zagaret që majmen me parat që u grabiten qytetarve. Ata nuk kanë vend, nuk i duam, le të rrinë e të vazhdojnë të hanë nga oturakët e Edi Ramës, por për profesorët e ndeshëm, për intelektualet e ndeshëm, për artistët shqiptar, për ata të cilët na bëjnë krenar me cilësinë e mendjes e të shpirtit tyre, siç na jeni bashkuar, vazhdoni me ne, le të vazhdojmë së bashku këtë rrugë. Kjo është jo vetëm një betejë sasiore, por është një betejë cilësore,
ne nuk jemi vetëm majoranca numerike, ne jemi majoranca vlerave, ne jemi majoranca morale këtij vendi. Të gjithë bashk, veprimis dhe shurdhëris, së organeve të politizuara të inkriminuara, nën urdhrat e juntës kriminale të Edi Ramës dhe zagarit ti Sander Leshaj dhe shërbëtorve të ti, me një thirrje të veçantë për ata efektiv të cilët e ndjenë derim palcë pa drejtësinë, kur ju vishet uniforma shtetit, jo për të mbrojtur ligjin dhe kushtetutën, po për dënuar vëllezërit dhe motrat e tyre në mbrojtje të kriminelëve, sepse brenda qelive nuk duhet të jenë ata që janë ngritur për vlerat europiane, të helmuar me gaz nuk duhet të jenë qytetarët që kërkojnë shanset dhe mundësit barabarta para ligjit për një jetë më të mirë. Në ato qeli duhet të jenë kriminelët që vodhen zgjedhjet, në ato qeli duhet të jenë oligarkët që grabitën pronat dhe pasuritë e shqiptarëve, në ato qeli duhet të jenë politikanët e inkriminuar, dhe kjo ditë do të vijë kur të kemi një drejtësi të çliruar nga krimi, kur të kemi gjyqtarë dhe prokurorë që nuk i mbrojnë, po i ndeshkojnë lumin e shoqërisë shqiptare që sot ka zaptuar institucionet e vendit. Ja pra, vëllezër dhe motra, kjo është betejë jonë. Kur jo për pushtet, jo për karrike, ato nuk i takojnë asnjë partije politike, ato i vendos e do t'i vendos vetëm populli, vetëm me votë të lirë të ndeshme. Proces tjetër zgjedhor, proces falsë këtu nuk ka për të pasur, lufta që junta kriminale e ka shpallur popullit, beteja jonë për Shqipërinë si gjithë Europa, do të vazhdoj me kurajo, me këmbgulje, me vendosmëri, me bashkim, me pjesëmarrje, deri fitore! Ndaj, pjesja i tregoj mbar botës fytyrën e vërtet të këti regjimi kriminal. I tregoj të gjithë qytetrimit perëndimor se skizma këtu është midis një populli europian dhe një junte aziatike me frymëzim oriental dhe sovjetik. Dhe se kjo betej këtu në Shqipëri do të fitohet nga vlerat e perëndimit, do të fitohet nga vlerat e Europës, do të fitohet nga populli bashkuar, junta do të mposhtet, junta do të çmontohet, junta do të çohet para drejtësisë. Orët vendimtare të demokracisë shqiptare po trokasin. Nuk ka vend më për indiferencë, nuk ka vend më për hamendësim, o bashkë për demokracinë, ose në krah të dhunusit, të hajdutit, të përdhunusit, të mashtrusit, të narkotrafikantit, ose në krahun e popullit bashkuar për liri dhe demokraci, ose për balti me një grusht horash, që kur nuk do të marim peng të armën e shpive tanë. Prandaj, pako në ndaj, për të bërë ditën e nesërme, në këto orë kritike për demokracinë, në këto orë kur do të vendoset fati i 15 viteve të ardhshme, fati i voglushve tanë, fati i fëmijëve shqiptarë, fati i çdo shqiptari. Le të bashkojmë zemrat dhe mendjet, le të shtrim dorën njëri tjetrit, pavarësisht prej bindjeve politike,
Letësiroj Shqiprin nga qeveria krimit, letësirojme dhe partin socialiste nga junta kriminale, të djathë 8 majt, letë të dërëmi mesë në orën 8.30 me 6, në betejën vendintare, për një, për demokraci, për Shqiprin, si gjithë Europa. Dani! Kamari! Kamari! Dani orë, ndani orë nga mbrëmja juaj nesër, që mos ndani mjerim dhimbje për vite dhe dekadat që vinë. Bashkohuni me ne, bashkohuni me shqiptarët të gjithë, ndani energjin tuaj, shpresën tuaj, mos u përkulni, mos e unë një kokën, ky është bashkimi Kurajos, ju që keni nevoj për Kurajo, ejani, mereni në këtë generator të pashteshëm, të Kurajos, të shpresës dhe të besimit. Kushdo të jetoj me dignitet, kushdo parazi paraliqit, kushdo mundësi, liri për mirqenje, për punësim në vendin e vetë, kushdo të ndërtoj Europën këtu, në Tiranë dhe gjithë Shqiprinë, nesër në orën 8.30, bashkë me popullin, të gjithë bashku, në betejën tonë partin, asë i hapas, vetëm para, drejtë Shqipërisë, si gjithë Europa, sot i bekosë Shqipërinë, sot i bekosë qytetarë shqiptarë, fitore! Oh, good God. Oh, yeah. Oh, yeah.